Zoti Shehu dhe gjithë kolegëve deputet, qeveria shqiptare përmes kryeministrit Rama e ka bërë qartë mbështetjen e Shqipërisë ndaj ndërhyrjes së Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Izraelit në një sulm parandalues ndaj Iranit dhe po ashtu sikur se besoj jeni ndjeni, kryeministri Rama ka shprehur solidaritetin e plot të Shqipërisë me vendet në Gjirin Persik, të cilat janë kthyer në target të regjimit në shkatërrim e sipër të ajatollahëve në Iran. Kryeministri ka biseduar sot në një bisedë telefonike me presidentin e Emirateve të Bashkuara Arabe, lartësinë e tij Mohammed bin Zayed, dhe po ashtu ka shprehur solidaritetin edhe me vende tjera mike, popull vëllezër të Katarit, të Arabisë Saudite, të Bahreinit, padyshim të Emirateve të Bashkuara, por siç jeni ndjeni, ka pasur sulme edhe ndaj Qipros, aty ku janë bazat ushtarake. E mirëpresim propozimin tuaj për të pasur, pse jo dhe Kuvendi i Shqipërisë në qendrim, po besoj që qendrimi i qeverisë ka qenë i qartë në të njëjtën linjë me atë që presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump konfirmoi se objektivi i Shtetit Bashkuar të Amerikës ishte të mbronte popullin amerikan dhe vendet aleate, duke eliminuar kërcënimet e menjëhershme nga regjimi iranian, nga një grup i pamëshirshëm dhe shumë i ashpër dhe shumë i rrezikshëm. Dhe e vërteta është paksa e hidhur se ndërkohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli me forcat e tyre ushtarake godisnin objektivat e regjimit të ajatollahëve, ajatollahu i fundit në Europë, Sali Berisha, urdhëronte ju dhe ata që u vinë nga mbrapa të sulmonit godina. Ina nuk e pse bërtet ti, sepse në atë godin që sulmonte Saliu nga gjithë ne që jemi këtu, vetëm Saliu kishte brenda. Në asnjëri nga ne para viteve 90 as nuk e ka pasur dot në ëndër të hynte në atë godin. I vetmi që mund hynte në atë godin, madje dhe të ngrohej pranë zjarrit bubulak të familjes së diktatorit, ishte ajatollahu në krye të partisë tuaj. Dhe hipokrizia më e madhe në këtë moment që flasim është që ndërkohë që në Kuvendin e Shqipërisë kemi të planifikuar ditën foltoren për qytetarët, ju braktisni foltoren e qytetarëve për shkuar diku ku bashkë me shërbimet mbështetëse të Partisë Demokratike nuk bëheni shtatet veta.